Nuk pyesin se sa dosje ke ti për të gjykuar. Ai është ligj, afati nuk do ndryshoj për një gjykatë dhe për një gjykatë tjetër do toleroj. Ligji është një për të gjitha gjykatat. Prandaj unë thashë dhe reforma nuk do të nxitonte në heqjen e gjyqtarëve se ka dhe shkalla marrje masash disiplinore të shkosh deri ke shkarkimi, pra të bësh, pra të ketë një raport sa më të drejtë se nuk e bën dot matematikisht midis largimeve dhe ardhjes së gjyqtarëve të ri, edhe që të mos arrinim në këtë situatë, në këtë derexhe. Leverdia ekonomike në drejtësi nuk mund të bëhet kurrë. Jo. Leverdia ekonomike jam kundra asaj. Gjithmonë, sepse sa kohë ka qeveri, se ka leverdi ekonomike. Jo, jo, o, Plaren, tash, jo qeveri për 23 milion një kilometr, e pas ka hapën një gjyqtar. Nuk e specifikoj në qeverisë. Ne po flasim për ligjin, vera politikën këto. Do mësoni të gjonja po jo. Ora, po them këta. Nuk specifikoj kush për qeverisë. Leverdi, po më shpejtirë, kjo, ka apeli që ka përta, është më e lirë se të kesh tre apele. Po ndërë për ta gjojë mirë një tjetër, se nuk thash qeveri. Po më e kisha lafin, ndërryt ju, tash i duhet kërkoj fali unë që më ndërryt ju. Unë e kisha fjallën. Po mirë se nuk të vret njëri ty o burri dhe u të që. Po që ke kështu më jiri. Ndërhyri për diskutim. Jo për prefja. Edhe thash, jo qeveri, thash qeverisje. Po që rëndë si ka. Dhe shteti gjysor është qeverisje. E di se është e pavarër. Kjo është diskutim tjetër, po e në duke thënë, ashtu si që është qeverisje. E një pushteti. Dhe ku ka qeverisje, ka dhe ekonomi, edhe gjysore, më dje, por... A ty bilem shojnë fort lakë në drejtësia, sa të ajo që dojë të thoja... Ajo që dojë të thoja është se këm gullet... Ndo është ta ka mund gabim, po më mendoj që... Afatet, pa tjetër, po afatet ishe dhe parë se të bëjë kjo. Tani, afatet kanë probabilitet të respektohen më shumë aty ku ka gjyqtarë, ku ka kapacitetet dhe burimi njërzore, apo aty ku është përndarja e pasak. Pra, për ta konkretizuar, një gjyqtar i... Për mirë me eqin dhe apeli, shkallë e parë, bëjnë një gjyqtar e lartë, edhe me jurisdiksion fillestare, gjitha dhe bim dhe akord me këtë punë. Po deshet ju, unë adhës flasë. Kjo logika të jetë qonë, Plarend. Jo. Kjo atë jetë qonë, pra. E parë du më gjënë dhe në fund, pra një gjyqtar, për ta konkretizuar, një gjyqtar në gjyqatën në Shkodrës, ka tre raste. Një gjyqtar në apel të Tiranës, po flasë gjyqatën e apelit Shkodrës, në falëse. Një gjyqtar i apelit në Tiranë ka 50 raste. Tani, nga rkesa e gjyqtarit Shkodrës, transferohet në Tiranë. Dhe i ullet gjyqtarit të apelit Tiranës, nga 50 që kishte, i ullet i masë e caktuar, që se logaritë do të në të moment, por i ullet pesha dhe gjyqtarit i apelit Shkodrës merë nga 3, në marri 15. Dhe probabiliteti teorikisht është të respektohen afatet para burgimit dhe afatet drejt proceduralit penale. Në tavolinë flas gjithmonë se kjo do varet nesër se sa mundësi do infrastrukturë do ketë, sa do të kjo hartë proporcionaliteti që ti po thua. Do ta shohim. Ah, bravo. Do ta shohim.